Portali i njohur grek Newspost.gr publikoi të mërkurën një shkrim analitik për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Sipas portalit, Basha është lideri tek i cili investon Athina zyrtare dhe minoriteti grek. Portali u referohet lëvizjeve të Athinës për zgjidhjen e problemeve të hapura dhe normalizimin e marrëdhënieve dypalshe. Mirpo njësër lëvizjesh të Edi Ramës rënduan klimën. Ai që gjendet përballë Edi Ramës, shkreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, vijon New Post. Mëtej, portali grek paraqet CV-n e shefit të opozitës, me theks në periudhën kur Basha ishte minister, dhe kur sipas New Post kishte një marrëdhënie jashtëzakonisht të ngushtë dhe produktive me shefen e atëhershme të diplomacisë greke, Dora Bakojanis, e cila është motra e kryetarit të sotëm të Demokracisë së Re, Kyriakos Mitsotakis. Portali grek thosë se për shumë kënd, Lulzim Basha pritet të jetë kryeministri i ri i Shqipërisë pas zgjedhjeve të ardhshme. Në të njëjtën kohë edhe Greqia po shkon drejt ndryshimit të qeverisë, sipas gjithë sondazheve që kanë dalë në dritë, shton New Post që njihet dhe për orientimin pro-partisë më të madhe opozitare greke. Duke synuar votat e shqiptarëve që kanë marrë në qetësin, por edhe të minoritarëve që kanë me shumicë të drejtë vote, Demokracia e Re mëton të shtoj profilit të vet edhe panelata rajonale, si një qeveri e ardhshme që do të zhbllokojë negociatat me Tiranën, por edhe që preferon në tryezën e bizetimeve të ketë aleatët e vet ideologjik, pra demokratët e Lulzim Bashës. Mirë po Edi Rama nuk duke se ka ndërmend të shkojë kaq shpejt në zgjedhje, në kohën që Greqia do t'i mbajë zgjedhjet e veta parlamentare më së voni në tetor të këtij viti.